Tani do të kalojmë në nostalgjinë e viteve të këngëve të realizmit socialist. Dhe këto këngë gjithmonë si çdo javë do të na sjellë në skenë aktori Ongent Azizi dhe Djemt e Trotualit. I ndjekim. Me mbrëma të gjithëve. Sot do kujtojmë një këngë që titullohet Një Minut. A mos vallë do ta mendoj, a mos vallë do ta mendoj, a mos vallë do ta mendoj. Në një minut çfar mund të ngjas tani dërgjoj. Oje, qa do ngjojmë për një minut? Mirë pafshim. Ku shkoni apo? Ash kënga një minut, kënduam një minut, po ikim. E mos bëj çaj, mos bëni kështu, pse bëni kështu për një minutë, po. Çaj janë 2 minuta më burrë. Po 3 minuta çaj janë. Jeni 4 veta, 5 minuta më burrë rrini me mua. 1 minutë për mua 6, 1 për publikun 7. Ja, guys. Kan, si po të skepi po. Le ta si. Skepi. La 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 la. Minuta pa kaluar, një lajt nga zbor të vjen, se gruaja lindi djale nga gazit i kërcen. Kërcej nga gazin atë korë. Urdro. Êshtë në sensin e hares, gazi e ka emrin ti? Jo, i smet. Në atë korë ishte normale, sepse ti nuk e dije, se nuk lenin me u fut maternitet, e ti nuk është si sot për shumë që ti e shef fëmijën tatë në monitor nga fillimi dheri në fund. Atere, asë maternitet nuk leshi me hy, mrejna. Biles, po dojeme që në kavanoz komposto grus, të zbriqin një kov militar, fut që kavanozi mrejna dhe ngreshin. Pap, kur dojshin me pyt që ka linë gruja për joj, trisin nga poshtë. Tana! O, Tana! Të dilte mamia të është, Tana, lindi djallë! E ti që kërce, djallë, të shetë, ti e buritanës. Jo, më shoku vetë, po ka thuj komë, nuk kërce do të. Sot ti mund përcaktosh edhe minutin se ku linë fëmija jytë. Minuta duhen shmuar kur nisesh në ultim, të ikën autobuzis të preto mikuin. A e dini qa do dhe me thonë me të lonë autobuzin atë kohë? Do kishe 17 ke puna, 8 fletë trofe, 14 autokritika për te, kështu që më mirë të të letë e gruja se të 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 autobuzi. Biles do li shpreja në koqi, pëse ma bof tyre në shumë si kur të kalon autobuzi. Ju betojmë, jo, është e vërtet, ti shifshe njerëzit në orën 6 e gjysë mjesit, gjithë me bukën këtë dora, dhe duke vrapusi bisht komete njashin mas autobuzit. Biles një kom shiu tim që ishte atlet, e qiste trajnerin 6 e gjysë mjesit, që të bote vrap me njerëzit dhe i dhite këtë autobuzit me kronometër në dorë, a masër. Por një minut e shtrejtë është gjithmonë, në do e t'i lukë, kur kushi e prëndësi. Shpesher vendoset fati, minuta kur s'kallon, po të e sa hati, asgjë nuk e ndalon. Jo, Gento, edhe më ndosh një minut ka 90 sekonda. O, Plako, një minut ka 60 sekonda. O, e nga trova me këndin e drejtë. E nga të... Fal. Ja. Lejeta që me falë. Nuk falë. Kemi kohë? Edhe je. Minutin mos vononi kur turnin e fillon, se vetëm një minutë prodhimin e pengon. Shpesher fatin e lojës minuta të i kadon, se po të hyndi gola fitoria fluturon. Do ndaloj pak ke sporti, ke futboli, sepse vërtet futbolin atë kohë ka pas lezet, dhe unë duj duar trukitjet fort për gjithë futbolistët e asaj kohë. Ju falimderit. Kishte lezet, jo si sot që bojmë pisliqe, dhe duke si kur s'kan takat me i ra topit, kur ja silë të topit Ben Minga në atë kohë, kishe qefta shqipshe, apo ajo eleganca nënse
e sul memës ke 16-a që dije që ishte gol, ishte sigurt, apo ato golat me kokt Agustin Kolës, besoni që po më kuptoni që po flas për ekipin e Tiranës. Oh! Ja, mos fol. Ju tifozët e Dinamos mos flisni fare. Çepe golin. E ne ju keni pas lojtar të mirë me vërtet, ka qenë Lir për Naska, Laj Zëri. Po a i Lir Luarasi, ma një menat e portirin Lir Luarasi që a boni e imja, e imja, e në tak goli mrena. A si ju të partizojnë, do s'flisti fare. Do s'flisti. Edhe këta kam pas lojtar të mirë, me vërtet. Ka qenë Juli Sheu, ka qenë Taqek Sarko, ka qenë Aipo Lepa, si ka pas portirin, për Lat Musa, e? E ma men... Kur ja rasi golin Çimuça ka mesi fushës. Nuk e mamë se s'kishte lind kjo atëre. Si? Nuk kishte lind. S'kishte lind atëre në atë kohë, ha mirë. Ja ta tregoj unë. Çimuça nga mesi fushës, fap, ja futi golin për Lat Musa e pa topin si kometa Allej, 1 minutë u desh. Opa, Desa Yuni. Dhe ja qujtë në upside. E qujtë në upside aty. Jo, po ti çaj, edhe ti me Dinamon je? Jo, un kam qenë me Apollonin. Ja. Skemi ko, skemi ko. Por një minutë e shtrejta gjithmonë, o jeti lullur kushi e prëndësi. Shesher vendoset fati, minuta kur skalon, se po të jetë sa hati, asja nuk e ndalon. Do të them dhe diçka për minutën. Sa rëndësi kishte minuta në atë kohë kur ti propozoje një femre, sepse sa do të rrijeti 6 muaj apo një vit i shkoje nga mrapa, kur i shkoje femrës, propozimi niste me... Gocën fali minut, pra. Gocën fali minut. Ja, ma ju e Eduard Rokizi, për prapë ma ndrunë kongën, e? Jë shbo ves, jë shbo ves. Hal! Po këtë deshe me thonë, pra? Këtë deshe me thonë, dhja që do ndrojnë kongën, për pëse se the, pra? La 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 la